Horoskopi ditor e hënë 9 shkurt 2026. Dashi. Kjo është një ditë e mrekullueshme për t'i shfaqur dashurinë burrit tuaj. Ditë është gjithashtu e mirë për takime dhe për t'i treguar dikujt dashamirësinë tuaj. Më së shumti, iluzionet e përbashkëta mund të provojnë aleancën me dikë i cili mendon për përfitimet e një projekti të njëjtë me ju. Demi. Raportet e mira me kolegët si dhe edukata dhe mirësjellja do t'i ndihmojnë demat të trajtojnë çdo detyrë. Menaxherët tuaj nuk duhet të nisin mbledhjen duke krijuar shqetësime tek ata që nuk i krijojnë ato, por duke i falenderuar dhe vlerësuar ata që bëjnë diferencën në të mirë të gjithë skuadrës. Binjakët. Binjakët duhet të bëjnë paqe me ngarkesën e përgjegjësive lidhur me çdo gjë që ka të bëjë me jetën shtëpiake dhe familjare. Për sot, kjo ngarkesë e rëndë është e lehtë për t'u përballuar. Qetësia dhe afeksioni do t'ju ndihmojnë që të krijoni raporte të mrekullueshme me pjesëtarët e familjes tuaj. Gaforia. Për gaforet, dita e sotme është e mirë për festa familjare, mbledhje dhe parti të ndryshme. Gaforet që kanë lindur në mes të korrikut mund të ndihen paksa jo komfort gjatë preferencave të tyre dhe qëllimet nuk do të përputhen me atmosferën e përgjithshme në familje ose me shokët e ngushtë. Luani. Kjo ditë është e mrekullueshme për harmonizimin e marrëdhënieve martësore dhe vendosjen e disa mospërputhjeve në një terren miqësor. Kjo ditë është gjithashtu shumë e mirë për flirtime. Mund të gjeni shumë gjëra tunduese përreth jush. Pirgjëresha. Sa i përket përfitimeve tuaja materiale, ekziston mundësia që të shpërbleheni me diçka. Kjo mund të ndodhë në skuadrën tuaj, pasi mund t'ju ngarkojnë me më shumë detyra dhe përgjegjësi menaxheriale në fushën e iniciativave inovatore. Peshorja. Jeta juaj mund të rrëshkas sot si një slit dhe buzëqeshja do t'ju karakterizojë si një person i lumtur. Ata të cilët kanë lindur në mes të tetorit mund të pësojnë disa krisje në martesën e tyre. Kjo është thjesht një diferencë e pëlqimeve dhe zakoneve, asgjë më shumë. Akrepi. Sot ju duhet të kaloni më shumë kohë jashtë duke u relaksuar. Shkoni në një klub nate ose thjesht shijoni kohën vetëm në shtëpi ose në shoqërinë e të dashurve tuaj. Të punuarit në një projekt krijues i lidhur me psikologjinë, artin estetik ose dhe bamirësinë do t'ju sjellë shumë kënaqësi për ju. Shigjetari. Përveç mundësive të mrekullueshme për të bërë para dhe për të fituar energji nga kjo, ju mund të zgjidhni që të kaloni pak kohë relaksuese me shoqërinë tuaj sesa të merreni me evente përfituese. Britsjapi. Marrëdhëniet e britsjapëve me partnerët e tyre mund të jenë lehtësisht të harmonizueshëm sot. Kjo mund të duket tek dëshirat e përbashkëta për të mbajtur një stil të kënaqshëm dhe bashkëpunues, duke shmangur kështu keqkuptimet. Ujori. Kjo nuk është dita e duhur ku ujorët mund të mendojnë me ngadalë për punët e brendshme, bizneset ose çështjet materiale. Kjo është koha e dur për romancë ose për një lloj lidhjeje të bazuar në besim të plot, në shpresë, në kreativitet dhe dëshirë për të zgjeruar horizontin. Peshqit. Sot disa cilësi si ëndërrimi dhe të qenurit rob të iluzioneve dhe gabimeve mund të përforcohen akoma më shumë. Por edhe nëse ky është rasti, mos u tregoni ashpër me veten. Ju thjesht po përpiqeni nga disa mirazhe që secili mund t'i ndodhë. Por edhe nëse ky është rasti, mos u tregoni ashpër me veten. Ju thjesht po përpiqeni nga disa imazhe që secilit mund t'i ndodhë.